Por zoti më di, çfarë do ndodhashmë? A do hakmerret Vladimir Putin ndaj Wagner përpasisht marrëveshjes së firmosur, garancisë së dhënë, heqjes së akuzave? Mund të ketë një hakmarrje në thonjza të Vladimir Putin? Shko, historia ka provuar që gjithë kundërshtarët e Vladimir Putin kanë pasur një fat të zi, do të thënë nga mënyrat më të ndryshme, do të thënë ata janë eliminuar fizikisht. Dhe padyshim ky është një risk edhe për komandant në Wagner dhe nuk do tjetë një situatë letë me gjithë se dili është kryer me një nga ratët do të më lojal të Putinit që është presidenti Bielorusis Lukashenko. Me gjitha të do të thënë, asë një nuk është për të thënë sot për sot edhe për bërë një analizë që anë se që farë ka ndodhë dhe që farë pëndodhë, sepse koha të tregojë më mirë se sa do realisht ajo që ka ndodhë me Wagner me forcat ruse, ishte një çështje do të thënë thjesht një kryengritje të Wagner, ishte një problem i brendshëm i forcave armatosë të Rusisë, ishte një problem politik apo një problem më gjerë sa thjesht dimensioni që ka sot dhe vetëm Rusia në një sfond më të gjerë geopolitik. Pra koha mendoj që do tregoj dhe shumë analistë po e them edhe të shërbimit inteligjente amerikane edhe të forcave të larta drejtues të lartë forcave të armatosë të Shtetit Bashkuar të Amerikës apo të vendeve të tjera si Britania, do të thënë, kanë qenë shumë të rezervuar në komendet për sa i përket asaj që kanë ndodhur. Kjo është shumë e vërtetë. Kanë qenë të gjithë të rezervuar, nuk kanë dhënë asnjë koment, thjesht a qofte në komendet zyrtare, presidenti presidenti Biden, por sekretari Blinken dhe shumë figura të tjera kanë thënë që do vijojnë mbështetjen ndaj Ukrainës. Pra kjo ka qenë fjalia standard. Shiko, Prigozhin ka qenë dhe ngelet, do të thënë padyshim, do të thënë një adhurues i Putinit. Për shkak marrëdhënies që ata kanë krijuar me kohë. Po ta shikoni edhe në qëndrimet që ka mbajtur i është adresuar ka shi ministrit të mbrojtjes edhe shefit shtabit përgjithshëm, duke pretenduar që ata kanë disinformuar dhe Putinin edhe të gjithë popullin rus për sa i përket situatës në Ukrainë, apo pretendime që vinin rreziku nga Ukraina për filluar një luftë don të padrejtë. Por do të thënë absolutisht të gjithë jemi të bindjes që don Putini nuk është se ka një distancim raport apo ka një mungesë të njohjes nga atë që zhvillohet Ministrinë e Mbrojtjes apo Forcat Armatosë të Rusisë, janë të gjithë në unison raport me këtë çështje. Por fakti mbylljes dje në mënyrë të shpejtë as sa shpejt filloi, padyshim që krijon të gjitha pikpyetjet për sa i përket zhvillimeve dhe padyshim që pritshmëria dhe zhvillimet në kohë apo edhe grumbullimi i informacionit inteligjencës do të ishte do të them baza më e mirë për të bërë një analizë do të thënë më të saktë çfarë ndodh në Rusi. Qartësisht një gjë duket që autoriteti dhe pushteti i Putinit po zvoglohet dhe për më tepër është sfiduar nga brenda Rusisë. Dhe kjo është një gjë jashtëzakonisht pozitive për ta marrë në këtë aspekt. Por mos harrojmë nga ana tjetër që Prigozhin edhe trupat Wagner thonë janë trupa mercenare, të cilat do të thonë nuk njohin asnjë lloj limiti në veprimet e tyre dhe në egërsinë e tyre dhe padyshim për shkak të kësaj morën edhe vlerë, mënyrë sjelljes tyre në fush betejë, krimet që bënin, do të thënë ashpërsisë tyre për të ndryshuar në çdo lloj mënyre dhe për kryer çdo lloj veprimi pa pyetur as për si themon, për asnjë gjë, as për institucione dhe as për jetën e civilëve në Ukrainë apo edhe në vendet ku ata kanë vepruar, për të marrë një famë si një nga pjesët më të egra dhe më të forta të mbështetjes së Putinit. Dhe kanë qenë vegla dhe instrumenta ushtarake të Putinit jo vetëm në Ukrainë, por ka qenë vegla ushtarake të Putinit edhe në Afrikë edhe në vende të tjera dhe në Siri. Pra duket qartësisht që kanë një lidhje, një raport doon shumë të qëndrueshëm me Putinin. Por regjime të tilla shpesh vinë dhe sfidohen nga brenda edhe për shkak të interesave të ndryshme që kanë me pushtetin dhe me paranë.